Kryeministri Edi Rama zhvilloi një takim të papritur në Turqi me presidentin Recep Tayyip Erdogan. Ndonse deri tani nuk janë bërë të ditur detaje nga takimi, Rama ka publikuar në rrjetet sociale një foto ku qëndron me Erdogan. Disa biseda që mendohet Servis Martina i ka bërë me shok apo miqtë e tij para se të zhdukej kanë rënë në duart e antikrimit. Përmbajtja e tyre vlerësohet si një mundësi për të hedhur dritë mbi fatin e 40 vjeçarit, historia të cilit ka kapërcyer kufijt e një seriali. Apeli konfirmoi vendimin e gjykatës së posaçme me 2 vite burgim ndaj gjyqtares së Kryjes që lironte të fortët, Egeleda Hoxha, që e ka përfunduar në qershor dënimin, kërkoi pafajësi, por gjykata ja rrëzoi. Ndërsa PD-ja në reformën territoriale ka kërkuar 94 bashki, ekspertët e Partisë Socialiste këngulin se 61 bashki janë mjaftueshëm funksionale. Megjithatë, me vendosjen e disa kusheve duket se PS-ja lë shteg negocimi për shtimin e një apo më shumë bashkive. Udhëheqësit e gështatës kanë dënuar sulmet e fundit me raketa të Rusisë në Ukrainë, duke akuzuar si përgjegjës presidentin rus Vladimir Putin. Gështata theksoi se sulme ndaj popullatës civile janë krime lufte, ndërsa kanë dënuar si një tentativë të palishme aneksimin e 4 rajoneve ukrainase nga Moskva. Me 9 shfaqje nga treva shqiptare dhe 5 shtetet të reja ka qelur si parin festivali i densit kontemporan. Gjergj Prevazi dhe Altin Basha rrëfen gjatë prezantimit nevojnë në hapje së salave për mbajtjen në rrethet të tjera, për të afruar sa më shumë edhe të rinjt në shfaqje artistike.